Jam këtu për të komunikuar situatën e aeroportin e Rinasit pas ngjarjes së dieshme të bllokimit të trafikut për shkak të një greve të paligjshme nga kontrollorët e trafikut aeror. Në këto momente në aeroportin e Rinasit do të nisin fluturimet esenciale. Ato që futen në këtë kategori dhe për gjithë informacionin e të gjithë qytetarëve, këto fluturime përfshin fluturimet humanitare, fluturimet emergjente, ato shëndetësore, fluturimet diplomatike, fluturimet shtetërore dhe ushtarake. Gjithashtu ju njoftoj që kemi arritur që me një përpjekje shumë të madhe gjatë natës së mbrëmshme të ruajmë sasinë e vaksinave të konsiderueshme që duhet të vinte dje në Shqipëri, por që është bllokuar për shkak të kësaj greve të paligjshme dhe do të vi sot rreth orës 3 pasdite ku më pas do të fillojë shpërndarja ashtu siç ishte planifikuar. Dua të informoj të gjithë qytetarët, të cilët na kanë shkruar dhe janë të interesuar apo edhe ata që kanë ardhur sot në aeroport, që do jetë e pamundur në këto momente që të kemi fluturime komerciale, pra fluturimet aviacionit civil, por gjatë ditës është duke u punuar për të arritur në një zgjidhje edhe të këtij problemi shumë të madh, për të thënë të drejtën, që sipas të gjitha planeve tona do të mitigohet në ditën e nesërme, kështu që nesër, që nga orët e para të mëngjesit dhe gjatë gjithë ditës, do fillojmë të kemi operime normale në aeroportin e Rinasit për të gjithë udhëtarët e fluturimeve komerciale. Pra, për gjithë kompanitë të cilat janë të skeduluara, si edhe kompanitë charter që fluturojnë në territorin e Shqipërisë. Kjo situatë e rënd dhe jashtëzakonshme, pa dyshim, na ka bërë të kuptojmë se ka qenë një plan i organizuar për të pasur një bllokim deri në ditën e fundit të zgjedhjeve. Megjithatë, janë marrë të gjitha të dhënat në këto momente për të bërë një verifikim edhe më të thellë të kësaj situate dhe për të arritur në konkluzionet e duhura. Rëndësi ka që trafiku ajror ka filluar punën dhe ne po zgjidhim hap pas hapi në orët në vazhdim, në bashkëpunim edhe me grupet e punës së aeroportit të Rinasit për të vënë në funksion dal nga dal të gjitha njësitë dhe për të kthyer gjithçka në normalitet. Ashtu siç thash dhe në fillim, po e përsëris edhe një herë, pasi duhet jemi të qartë për këtë fakt që në pistën e aeroportit të Rinasit nga ky moment do të fillojnë të ulen të gjithë ato avionë të cilët futen në kategorinë e fluturimeve esenciale. Pra, fluturimet humanitare, fluturimet shëndetësore, emergjencat, fluturimet diplomatike, fluturimet shtetërore dhe fluturimet ushtarake. Ndërkohë që fluturimet komerciale, pra ato të aviacionit civil, për të akomoduar të gjithë udhëtarët që vinë në Shqipëri apo nisen nga Shqipëria, do të fillojnë nga nesër në mëngjes.